De la fehe e hupa ruzen e tashti un ho e jeta nusen ring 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 e vna kohmen e vno vadore ne te vetu ta hasani nune tina ho ho e zon qishe vetu tang rang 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 e ho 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 da mai o dore ne te fiti ta hasani mumfen ho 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 vetu i dyti tang rang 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 Tiens-en, c'est comme bien, un fond de l'usine, c'est comme bien. Ah, comme un beau gars. Tiens-en. Nas, c'est qui? Qu'est-ce qu'il y a? Nous, c'est Hassan. Nous, c'est? Nous, c'est. Nas, à son l'un de mes longs vêtements, là. Ni, moi. Voyez, nous, c'est un, Hassan. Nous, c'est eux, tout le monde. Oh, mais c'est quoi? Moulin. Quand là, j'ai tout le monde, j'ai trouvé pour ce papier. Nas, hait pour son, hait pour son, hait pour son, hait Hassan. Ha. Qu'est-ce qui? Nous, c'est le maman. Qu'est-ce qui, m'chou? Hassan. Oui. Hassan, c'est nous, c'est-à-dire que tu es là, c'est moi tout, mais tu m'as fait tout mon compte, c'est lui, mais tu es là, c'est lui, c'est lui. Hassan, c'est-à-dire que tu es là, c'est lui, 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 c'est De pêche, et soy magoignon, et soy poulche, et flop, et bla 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 pat. Hassan, et ça pire fait qui bon? De. N'y a pas rien, c'est n'y a pas Hassan. Et tings. Ah, je crois que t'as dit, je m'en viens avec Yannas, pas Yazon, d'accord? Oui, non, mais Yannas, non, Yannas. Hassan. Fais tout d'âge, nous, ça m'a hongre. Ni pizza. Pizza? Oui, non, non, Hassan, pas non, le tings. Nous qui mangeons dans tout pizza, Hassan, la disco pizza. C'est sûr, pas Yazon, ça. Oui, yo, pas non, le pizza, pour y faire si d'autres, si n'a pas le prépèche, nous fait. Ça, c'est pas être nous fait. Pas Yazon, ça. Oui, non. On n'a pas Hassan, pas non, oui, tu. Tu pour y faire, tu t'y tiens. N'a que tu y aimes, Katon. Sforte pizza, je t'ai senti. C'est une probe, ça. Perche, à qui m'a fait hongre? Comment? À qui chef? Nak tu kjem po krap, a ki marr krap mongre? Krap po. A ki qep mlysh mongre, mlysh. Një mos mlyshi. A një mlysh? Mlysh, ja. Oza, jo, a qëm bukitu, Hasan? Ha. Ti njës mja zër një trëft, që trëft, o, pesh të amat përshika. Dakit! A, ba, ba, ba. Që po, ba? A, ba, ba, ba. Te ho! A, ba, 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 Ah, here, please. Jem dot bjesh a kop me fej tjegar asoni shkëso. Me fej tjegar a kop a ka gjit o rrug me fej e ka kop në rrug shpin kap kam e ka put në rrug shpin të fej tjegar shkë. Kaso! Pa! Pa ti sej fuerto? Shak më bëmi hërë shvijtët në rrinë të dush. Jo, se gjina ftof, ta shë dhe viti ju i goti. Po, hoj ti ti, po unë jem të thonë ti, ti se një ma ftof, Hasan! Hoj! Po e shkë ti në disa shene së ti ti të bashmire. Aj! Po të thonë për ti shkje i furt. Por sa i furt? Pa që më shaj në se të kalon vam. Ai, mësoj! Jo. A partiju e kallë kajt! Ja, s'ka marrë këmë duke! Shabat!
Po të thamë, së një nëjë të më nëjë qëtë. Rau! Pasa të qëtëftë të për ty. Pas në, pa rejtë. Jo, jo, këmi, jo. Pa. A nej, së maj qëtëftë ujë, a nej. Pan rau. Në, maton, maton. Në. Ha. Po. Rau, maso. Pa të foli krejtë. Moj. Ha. Ku mërë është tam? A zheta, moj parë që. Ku mërë? Moj e zheta. Së zheta nëja? Po. Hasan, e ki bletë ti nëse e ki bletë ti, shtam. O, shorla në, e zheta nëj. Hasan, të shëva guri të ry. Ka? Hasan, ja ki bletë ti nëse shtam. Pa shëmë të të thonë e këm bletë, po e zheta nëj, po ku kam parë bënë. Po, tinsë, thuk, ja ki bletë, ja këm dhe tinsë, po. A të dinë, o, në të? A të dinë, o, në të? A të dinë, o, soj bukë. Kuma ki bje? Ha? Kuma bje, ve? Pa bje, ne ishë po këti rënë që po ndujë në zeta, po e po kër rënë që është që. Po i kukur për mu. Mon qa fil sa i posh për ujtë në zela. Jo, Hasani, jam nuk jem qafë në qurko. Hasani, mërë është tonë. Naja tinë si qafë. Kula? Tinë naja qafë. Oho. Të tokë. Ha? Naja qafë, naja. Kula, sa va më dhe mora. Naja tinë si qafë të tonë, naja qafë. Po si ushman? Ma e shqyrës të nap. Sitja, sitja, që për shenë për i hurtëp? Pa. Dat. Oj, pa nëja sa se njëse ju to. Pa më të tullt. Nëja të thonë. Pahalat! Po me se më shafu, shaf e këto! Ajo! Po shkaj pa hitë mëjë, shtak! Ta shkaj kjo kusho Hasani! Mule! Zinit mëjë! O kam doke të verë, kajt! Gat! Ta shkaj shetin e kusho Hasani! Hej! Ta shkaj shetin që! Oh! Ta shkaj shetin mëjë! Ma bëjnë se gjene u i fëtot, mo! Uaj tin mëjë, për ti se të ditë do sene! Pa Hasani e i furt! Ti e nusë Hasani, të shpukën e furt, sigur Hasani, për në furt e ti mëjë! Pasanin, Hasan! Oj! A është tu i fëtë për t'ja? Për t'prej ka nësë, lëngi burës të koka, bre! Me maru dardalesin soni me to! Prej nësë, Hasan, i fëti! O për lusën hi, bre! Hasan, mu shujtë muj dhe këtje nësa të mund t'y mës me dalë hesh me ujtë! Ali, bre! A bon! O, i, i! Gjën të! Hop! Qërë që fëtë në hëtë, që se i fëtë ta? Këta që jemë në, të këtë edhe në dhe për njëmë. Një, dy, tri, katra, vënë. 5, 6, a bujnë, 7. Ma shpejt. Ma shpejt, ti më dhuj ma shpejt se më bujnë kështumë të lëbëshovën. 1, 2, 3, 4, a bujnë, 5, 6, a bujnë, 6, 4, 6, 6, 9. 4, 7, kajtë 10, u bujnë, tonë u bujnë, u bujnë me i vanë, shtukë, kajtë. Hajtë, Hasan, show, show se bujnë, Hasan. Kistash, show se nusë e të të pri, show. Hasan. Hasan, shu, Hasan, shu tash! Hasan, mësë më për nërva të ma, nësë me t'hinë tanë, tash s'këtë një t'kupin tanë! Hasan! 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 T'hinë bërë! Hasan! Kukë për mua! Ah, Hasan! T'hinë! Sërë për zoni, Hasan! T'hinë shumë bërë! Ah, Hasan! T'hinë! Hasan, bërë! Hasan! Hasan, bërë! Hasan! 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 Se më mlën vetën mërë. Se
O, kaj po ma bore, pra? O, la puti jam. O, na sto doktori qo, pra? Shkojnë? Pak ma! Not, you love booty, not. What? You love booty, chu. What? Бігай, Юль. Уїде. Ку. Назад. Це ж моя сестра. Це ж моя фрейку, купермо. Хасан. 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 Hasan, Jolia! John! Hasan, Jolia! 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 Hasan, J